Nuk mund të them që ky do të jetë ai takimi që shënon cilën do nga këtu, po ajo që është e qartë. Kjo është marrëveshje e cila fillon një proces. Nuk është marrëveshje e cila përmbyll procesin e dialogut, fatkeqësisht, sepse nuk është marrëveshja finale, po është një marrëveshje e cila fillon një proces. Kur do të jetë ai fillim? A është kjo hën, apo do të ndodhë në muajt në vazhdim, atë do e shohim, po ajo që thatë ju është shumë e sakt, dhe është thënë për një kohë të gjatë, është përdorur bile edhe ai termi që mua nuk më pëlqen, që është dritoria e mundësisë, window of opportunity, sepse ka pas shumë dritore në të kaluar dhe nuk janë shumëzuar, me do mos ky vind, ky përkushtim, i Shtetet Bashkuarat Amerikës, i Bashkimit Evropian, Gjermanisë dhe Francës, është një përkushtim që vjen çdo 3-4-5 vite. Prandaj duhet shfrytzuar që betet edhe tek kryeministri Kurti, po edhe tek presidenti Vučić, po më domos edhe përgjegjësia që ata kanë, është a do shfrytzojnë vendet këtë mundësi, këtë territor të hapur për të ecur përpara, apo do të rifillojmë një tjetër proces me administrata tjera edhe në Bashkimin Evropian edhe në Shtetet Bashkuara të Amerikës pas disa vitesh.